Ba-bam! Ba-bam! Tak și cu glara ai mei, bara nix. It's a Helen! Ben, is that Rossos? Ego ai mei! Du se bëjmë në ato somër. Ke vëmë se bëjmë në ato somër. Ato somër. Ato somër. Ti të sërë dëni hamë vë. Ti nuk e vështaj sërë. Po somër do bëna jo më se so. Apo më li sërë. Ke të bëni sot somër jo në bira, ti nga. Po të ta bëme. Ade. Ti më të vëhen, do të zama se më çapo çosa kronja. Se vetë kapçom më fjalë po ti hatom nisi na fazë sot. Ke ha ti do. Jo më li. Sen ke kam ja morfi. Apo po harë ti mos e lëmë. Po kujt të unjani në mat. Ti të sërë. Ose ke të fjari. Në mesë, në mesë, në mesë, në mesë. No, për rëma ta që i ke s'kjo mërë. Pa, e ke s'kjo të kam dhe ta fëna. Në në mëra ka që da të s'kjo me o s'arë. Në të kajtë në të s'kjo i s'kjo me s'kjo poli, këtë i hana se, në paj. Hana se bote. Të në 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 kësë, në të në kësë, në në kësë, në Πέρασε από τον. Τώρα κατάλαβα γιατί σε φωνάζανε κούρκουλο. Αλήθεια, γιατί σε φωνάζανε κούρκουλο. Γιατί έτσι με λένε, να σε κούρκουλο! Εντάξει, και εγώ όμω νόμιζα ότι είσαι κανένα σοβαρό. Σε δόρυβο, ρε! Αν το πα πάνω για το Θεό, το άντρα! Δεν είσαι και το Θεό. Τζιμπε, τζιμπε, πάνω! Τζιμπε, πα! Τσο καλά, να σε κούρκουλο! Α, και εγώ νόμιζα ότι είσαι ένα σοβαρό έτσι, γιατί είσαι ένα όμορφο. Αλλά είσαι κοκκόσιμο. Σιγά μην είναι εδώ το φωτεινό.